Сирен нук аж не сигнали за коншем локомотиве. А још сирена е трените пар, че ни се дред стационит мотарит републикас дред пренясит. Къде вепр шумт въщир, партия я бесой, дорс де замр сиренис. Портрети иксай удет хекурт ухол са пари на летр. Лапси и проектусит вендосич вендос масивеш къмбънш, ура, тунели, вет люминш кумбин. Като дот калой е курод. На чдо километр трени дот нгите 15 метра млярд. На броколоната газета ве пърхерт пар дот лецойм. Трени унгите малеве. На стационни не фундит кишран да бор. Пес ветма пар, волнетар вете цилве у такой тахилнин касмате пара, ни на гори мне ксай ве претере, муар нудан дред стадиумит лабинотите елбасанит. Стадиумият дито джалрува, де ушто инга кънг де брокорити теринис. Отриня ветере, ай малеш домлиор, Удар обери с фашисте гил батальон. На бал ецин ветеранът е аксионевет пара. Традите букур. Риния калидор етене сай, ме удате хекуртата щипари сре. Риния и вори шпатулата риндъртимит. Ме врулине сай, а йорино и фетюрен е аде от пържитор на люфта. Хекуру дай пар. Сафяле мале пър шиприн, тя хере ище и ветми вънд па хекуру на Европа. Ругът де хекуру да терини сон, тото ищи на артерета аде от нюет ете сре социалисти. Пушка де казма йон, кан бил кудо лапидар. Тока йон ешто ке лапидар. Яде ни лапидари ли? Кто дот хидет казма е пар. На кто ви се кога джемуар хистория, гитат део прпе свет мерав, дот кфей фитюра. Грюкат е малеве, грюкат е людеве, дот прцилен кудо кънгън е папър с рич метринис, е циля дот гдънд мишкъм бъйн, джурмен е сай вигане, дот хедн би фачите малеве, ня фирм те хекур. Чутезът ян на притие, а до пресин твин вулнетарът е пар. Турнет винин е винин, далг далг. Дит денет, дим ревер, че цина логина се фюрен шпорфимите минаве, джемимите макинериве, годитите касмаве, девареве. Кантири ашти джат, дей върштир. Като та штрълеш токън колон дьерс, Нащо метрата ти е ген ня факт, ня нджарие, ня история. Дед гита кто башкован де крийон биографин е крит вебус.
Kjo urë 25 metra i gjatë, u ndërtua në pak se 16 ditë. E çuditshme, por e vërtet. Nuk mund të harrohen tunelet. Gërmoje pak, befasonin ujrat. Hidhni një kazëm, shëmbëshin masive guri dhe dheu. Nga lartë mund të derdheshin mbi ty mira metro kub shkëmb. Ky ishte shkaku që në një natë hidhej deri 500 metra kub beton për të shmangur rreziku. Aksioni u kthye në një universitet me auditorit hapura. Rinia i dha aksionit, aksioni i dha rinis. Këtu përmes luftës dhe përpjekjeve u farkëtuan 120.000 revolucionar të rinj. Dhe pas punës, një bisedë a një shaka, një loj shahu buzlumit, një libër i lënë për gjysmë a një këngë në mozgë. Vetë kjo shami aksioni e varur në dekët e repeve, është si një poezi e bukur. Theu vetes, ata rënjosën njëjën fisnike të punës, verifikuan forcën fizike, manifestuan bukurin dhe madhështin e botës e tyre shpirtrore. Trupi i hekurudës rritet, një vepër këtu, një vepër atje, qap pas qapi e shin pas shini. Dhe ja, treni i panë mbrin në qytetin e Librazhdit. Ky sihariq i përcillet kongresit të 6 partisë.
filloj sulmi i fazës së dytë të punimeve. Në qytetin e Porsë sa përshëndetur nga sirena e trenit, fillojnë ngërmimet. Tunel. Librazhdi është qyteti i parë me tunel hekurullor nën vetë. Kjo nuk është një kuriozitet i thjeshtë. Tunelet të tilla paraqesin vështirësi të mëdha teknike. Minatorët balli i klasës kanë punë me shkëmbejt e sërë. Aksion brënda aksionit. Mira kooperativist përqendrojnë goditjet për 10 ditë me radhë për krah bulletarë. Ditët dhe netët këtu kishin vetëm një kuptim simbolik. Këtu derdhi djersin e saj e gjithë Shqipëria punëtore, të gjitha krahinat, të gjitha moshat, të gjitha profesionet. Vajza të reja, pleqt 90 vjeçar, pioner dhe ushtar. Këtu moshat ka përcen njëra tjetër. Vitet misupe e kanë pesh tjetër. Këtu misu atropoja si me gjirokastritin, mirëditori me skrapalliu. Erdhen komunist veteran, erdhe ish partizani i brigatës së parë sulmuse dhe tha, më lini të punoj atje ku kam luftuar. Zbritën nga bjeshkët e bukës pensionistët, pleqt e hollë të gjatët fortë si pishat e maleve, të mbushura me dëbor e legjenda. Pleqtë ndjehen të rinjt më të rinjt nga qëshjanë. Kur doherë në këtë aksion të math, në trasen që rritej nga dita në dit, me punën dhe djersën e të rinjve e të moshuarve, ata patën pran udhëheqësit e partisë e të shtetit. Gjallë rinia biru. Kjo është nëna e dëshmorit Sofo Meksi, 82 vjeçarje Tote Meksi. Nëna që lindi Sofon aqë të bukur, që në busqesh përjetësisht nga fotografia, e që populli këmdon lule Sofo, lule djallë. Kjo nën heroike e ka lidhur jetën e saj me jetën e rinis. Nën Toteja është vullnetare e aksioneve të parë. Idealet e saj janë të lidhura me idealet rinis. Ka një dëshirë nën Toteja. Të shkoj të punoj vullnetare edhe në hekurudhën e re. Pastaj shohim e bëjmë, thot ajo. Ju ndoshta së afërmi mund të prisni bilet e të udhëtoni në linjën Elbasan për Rrenjas. Do të zini vend pran dritarës, do të shkëmbeni një bisedë me bashkulltarët, mund të lexoni, por edhe mund të shikoni të menduar peizazhin e thyrë të maleve dhe luginave, të grykave, të qytetit Librazhdit e të fshatrave në pllaja. I gjithë ky peizazh shoqërohet nga një refren që shfaqet aty poshtë në përkthesat buzarave e sfratëve. Është shkumbini i lasht, dhe jini të sigurt, ky do të jetë udhëtimi juaj më i bukur e më interesant. We'll be right back.
Të kujtohen musjet, të kujtohet buka e ngrënë në këmb, useku i devijimit, dhjetori dhe janari i të pagjumëve, netët me shi, tunelet. Ashtë mezi i natës. Në tunelin numër 11, termometri shënonte minus 7 gradë Celsius. Makinat njëra pas tjetërës shkarkonin betonin. Stop! Në acarës bëhet betonim. Bëhet që të shkeme të, than minatorët. Të gjejmë fuqi për të ngrohur ujin, të ndezim zjarën tunel. Sa ditën e të është luftuar këtu, pëllëm për pëllëm, për të qarë tunelim, me tokën që mund të shëmbë nga qastin qast, për të betonuar me kohë. Në përnetet e ftofta brëndën tunel, organizoheshin 10 konsulta, shpesh mendimit e thjeshtat punëtorve, ka rëzjidhur probleme teknike të mprehtë. Me heroizëm umbushën ditët, orët, minutat. Në themelet e kësaj hekuru dhe skuq gjaku i 11 dëshmorëve të punës, simbolet gjalla krenarie, trimërin popullin jën e qmon mitë gjitha, a e quan atë si bazë të çdo virtyti. Kohët heroike, lindin njërës heroik. Tu punua me vetë muhim pa shëmbull, duke i sikurat dheu kishtë dërguar në front ushtarët ti. I pamatat pa gjumë, të futur gjerë në mes në uj, në dëborë, në zhegun e gushtit. I pam vullnetarët lodhur gjerë në kockë. Makinave të lyera me baltë sua ledzojmë do të astargat, kurse të rinjve u ledzoje në sygëzimin, optimizmin, vrullin e punës. Dheja, gjithshka ecën drejt fundit, drejt suksesit. Minutat kanë fituar kuptimin e tyre të vërtet, për pjekjet kanë mbritur në pikën më kulminante. Emulacioni është shpirti i aksionit. Kush do ta marrë flamurin, cila brigat, cila kompani, cila skuadr? Fyhen normat, vendosen rekord. Fjala sulmues qarkullon gojë në gojë, sektor në sektor. Shinat shtrohen me shpejtësi. Shina e fundit, goditjet e fundit në trase. Shlodhemi pak, more shok, dhe presim. Ashtu të heshtur kanë shumë që të flasin. 5 vjet lufte. Ky ishte guri i provës dhe provën e ka përcyen me sukses. Malet e librashtit i armatosëm tej për tej. Këtyre grykave unë gjeshëm një gjerdan të hekurt 28 km gjatë. E presim trenin e par urat, tunelet, shinat buzë lumit, pret ura e bushtricës, 53 metra i lartë, 275 metra i gjatë. Për trenin, ne zakonisht, kure shikojmë në ecje, themi fluturon. Por, kure shikon atë mbi urën madhështore të bushtricës, nocioni mbi fluturimin bëhet më i qartë, më konkret dhe më real. Kjo hekurudhë është si një ekspozite hapur dhe jashtë zakonshme veprash arti. Autorët e saj janë rinie talentuar dhe punëtorë tanë të mrekullueshëm. Gjitho vepër është ndërtuar
me përgjegjësi teknik, ka rreth 300 të tillë. Hekurudha ka 43 ura dhe viaduktet mëdha, ka 18 tunele, 5 kilometra të gjatë. Shinat e fundit u shtruan. Sytë e popullit, sytë e partis janë kthyer drejt prenjësit. Lokomotiva e parë simbolike vërshëllën më 11 janar në stacionin e ri, dhe atë ditë, bashkë me fërshëllimin e sirenës, erdhi dhe mesazhi aq i ngrohtë, i shkruar me fjalë zëmre i shokut Enver. Ai ngjante dorës së prindrit që fshin djersën nga balli i djersitur. Populli dhe partia ju lindi, ju rriti, ju edukoi për të kryer veprat mëdha, të cilat do të mbeten të paharuara brez pas brez. Paharuar. Shoku Enver pret përfaqësuesit e 140.000 vullnetarë. Në emër të brezit të ri, shoku Jovan Bardhi i dorëzon mësuesit e dashur të rinis, të partisë, të popullit, mesazhin e përfundimit të plot e të suksesshëm të aksionit që partia ja besoi rinis. Prapa fjalve, prapa rjeshtave të shfaqin grykat e maleve, tunelet, netët e betonimit, masivet e shkëmbënjive, shinat e parë. Me këtë gëzim në zëmër, 2000 përfaqësues të armatës së madhe ecin drejt inaugurimit. Ngjyra kostumesh popullore, këngë dhe vallë. Mars 1974. Qyteti minator i Prenjasit ka një gjallëri të jashtëzakonshme. Kanë zbritur fshatarët këtyre anëve, janë ngjitur minatorë të këtij pellgu. Kanë ardhur udhëheqës të partisë së shtetit, shokët Mehmet Sheu, Kapitoska, Spiro Koleka, Rita Marko e tjerë. Treni i veshur me flamur, me dafina fitore, mbushur plot me vullnetar, i afrohet stacionit. Shoku Mehmetsheu pret shiritin. Gëzuar shok, ta trashëgoni brez pas brezi ju, fëmijët, niprit dhe stërniprit tuaj, rovë të rinia. Shoku Hakitoska e përshëndet mitingun në emër të Komitetit Qendror të Partisë, Këshillit të Ministrave dhe personalisht udhëheqësit të dashur të partisë të popullit, shokut Enver. Zhgëzim i madh për popullin, partinë dhe rinin ton heroike. Ju treguat edhe njëherë se jini rinia e sulmit, se jini ushtar të denjë të revolucionit, bi besnik të partisë të popullit ton. Ndërtimi i kësaj hekurudhe i ka përcen caqit e rëndësisë ekonomike. Duke ndërtuar hekurudhën, rinia formoje kaliti mëtej vetën me virtutet dhe idealet e lartat moralit komunist për të quar gjithmon për para ndërtimin e socializmit në Shqipëri. I lumë të brezit të ri të mrekullushëm të vëndit ton që ishtoj Shqipëri socialiste edhe një rrug tjetër të hekur.
E prisnim këtë qast, i prisnim këto vijet kuqe. E prisnim të 120.000 vullnetarët. E priste populli, malet, kombinati metalurgjik, minierat dhe njerëzit e këtyre viseve. E priste harta e dheut dhe ja kjo ditë erdhë. Shoku me Kveqeu mbërthen në flamurin e organizatës së rinis yllin e artë herojt të punës socialiste, akorduar nga presidiumi i kuvendit popullor. Rinia premton se aksionet do të vazhdojnë. Në këto çaste solemne, kujtojmë me emocion përshëndetjen që u bëri shoku i nver vullnetarëve të Hekurodës. Të punosh vullnetarisht, do të thotë të fuqizosh socializmin, të ndërtosh të ardhmen komuniste. Dhe kjo e ardhme, u përket në radhë parë juve, të rinjve, të rejeve, prandaj, ndërtojeni atë me mendjen tuaj të kthjellët, me duar tuaj të ardhë. Sot sirena e trenit gjemon në Prenjës, nesër letë buqas në pelgun e Malakastrës trimet.